Se kush është nxitësi i gjuhës së urrejtjes, kush ka qenë nxitësi dhe bullizuesi më i madh i gjuhës që përdoret këtu nga mëngjesi deri në darkë dhe kush është nxitësi dhe urrejtësi dhe njeriu më i pështirë që mund të ekzistojë në gjithë këtë politikë parlamentare. Jo, jo, është shumë e qartë. Zoti Balliu, Tani, meqenëse ju dëgjova të gjithëve, meqenëse ju dëgjova të gjithëve dhe keni merakun e njoftimit tim publik. Tani ju sqaroj edhe një herë. Gjuha e përdorur duke më etiketuar sikur kam gënjyer dhe mashtruar është totalisht në shkelje të gjithë përgjegjësisë që ka policia e shtetit, të gjithë përgjegjësisë që kryejnë institucionet publike. Ju e dini fare mirë se një pjesë e juaja janë juristë këtu dhe e dinë shumë mirë se nëse do të kishte përgjegjësi një polic i shtetit sot do të ishte në arrest. Policia e shtetit ka kryer veprimet e veta në përputhje të plotë ligjore dhe kësaj i qëndroj nga mëngjesi deri në darkë. Mjafton të shikoni të gjithë bazën ligjore që ky Kuvend e ka miratuar që në vitin 2016 dhe po, patjetër, si produkt i reformës në drejtësi, i asaj reforme që po, shumë e suksesshme, ka prodhuar sot rezultate konkrete, pavarësisht se jam e bindur që nuk i pëlqen deputetëve të opozitës, patjetër nuk i pëlqen, se është duke treguar përgjegjësi në çdo vendimmarrje që është duke kryer, por produkt i kësaj reforme janë dhe ndarjet e qarta të përgjegjësisë ndaj secilit institucion. Përgjegjëse për vrasje nuk jam unë, jeni ju nga mëngjesi deri në darkë me këtë gjuhë që përdorni. Dhe më vjen keq se të gjithë qytetarët arrijnë ta kuptojnë këtë, është e kotë që më tregon me gisht, nuk më intimidon duke më treguar me gisht. Unë jam një grua në detyrë dhe duke përdorur këtë gjuhë, ja ku e keni dëshminë e qartë që kjo gjuhë juaja ka krijuar të gjithë këtë ngarkesë politike. Mos e politizo edhe një herë, zoti Noka, mos e politizo situatën, je duke bërë politikë dhe duke drejtuar gishtin institucioneve. Zoti Noka, vërejtje sipas nenit 64 të Rregullores. Turp të kesh ti nga mëngjesi deri në darkë, sepse me kaq vite sa ke në këtë kuvend do duhet ta kishe ndryshuar narrativën politike dhe sot nuk do kishe prodhuar të tilla situata. Po ato shikoj, ktheji nga vetja, ktheji nga vetja të gjitha këto që thua, këto mbaj për vete, e ke treguar ti se sa mirë dhe me ndershmëri e ke bërë detyrën tënde kur ke qenë ministër i Brendshëm. Po, po, shkollën e mesme, merr ti shkollën e lartë. Po, po.